sot si problem ka qenë në të shkuarën dhe do jetë në të ardhmen, gjithmonë. Ky diskutim do jetë. Nuk ka asnjë diskutim. Ajo që shtrohet për diskutim është kjo. Dhe këtu unë personalisht kam një qëndrim, mendoj që e kam të menduar mirë. Mendoj unë, po mendim është kjo, nuk marr vendime. Është momenti, në fakt kishte kohë që kishte ardhur moment, tash po bëhet shumë evident që reforma së bërë deri më sot, nëse duam të japim një shans të dytë, ne do të duhet të rishikojmë disa gjëra. Çfarë është rishikimi? Fjala vjen, diskutimi për buxhetin ose për shtimin ose jo të numrit të për, në fund duhet të kuptojmë, a është përpori ose njësi e posaçme, nuk është e përgjithshmja, është e posaçme, shumë e veçantë. Ne nuk mund të harxojmë çdo gjë të e posaçme. Se maksimumi do jetë edhe për ca vite, se nuk shpresojmë që nuk do jetë kështu gjithmonë. Por ta zëm se do rrihet edhe gjithmonë kështu. Prapa jo metat e posaçme, metat e izoluar, është një nukël i vogël, presupozohet që tjetë krahasuar me shërbimin e prokurorisë. Por çfarë duhet bërë? Çfarë duhet bërë? Unë pretendoj kam kohë që e them këtë gjë. Do t'i duhet t'i reduktojmë punën spakut. Sepse ka shumë të gjërë. Puna e spakut fillon nga shefi i financës së bashkisë Konispolit, dhe mbaron te kryeministri. Është pa mundur. E kërkoi dhe vetëm ani sot. Është pa mundur. Domethënë t'i ashtoni burimet njerëzore sa doni ju atij, nuk i dalin prapë. E kërkoi dhe vetë Dumani dhe jo më kot ta jemi thyer në punë. Është nevojë, është nevojë 180.000 njerëz administrator. Është është gjithë është nevojshme, duhet ta kuptojmë të gjë. Është nevojshme. Mos bëni muhabet paralel. Jo, në çan nivel administrativ është vërtet. Është nevojshme. Është nevojshme. Gacin nivel administrativ dhe bashkisë. Çdo gjë pra sepse publik që bën fut ose për vepër penale ose për e kërkoj të rritet pra mbi 5000. Po lutem, se unë nuk duhet të hyj në detaj se po shumë rrugë të tylli, sepse bëri llogarion kur tha nga Konespoli deri këtu, u llogarit tash një sekond, sa ka administrata? Sa njerëz kanë punë 180.000. Pra i bie që spaku çto dhe bashkë çto dhe bashkë sikur të ketë edhe gjithë prokurorët e Republikës në dispozicion ka drejtë të tmerr, tmerr, jo po. Çdo thot, çdo thot. Është e nevojshme, ka kohë që është e nevojshme, por tash më ka ardhur është e dukshme që duhet të riparë kjo gjë. Fokusi i punës si institucionit posaçëm, me idenë që të fokusohet tek çështjet e korrupsionit, pikë. Jo, nis për korrupsion, zyrtarëve të lartë, po të lartë fare. Kjo është nga fute krim organizuar, e kupton? Po mirë, po mirë. Ai është qëllimi, ai është qëllimi. Dhe kjo është thelbi, domethënë dhe pastaj do duhet një plan i dytë i kësaj ndërhyrje për të kufizuar abuzimin. Dhe unë mendoj, e kam menduar dhe vazhdoj ta them të gjë, që personi nën hetim nuk mund të jetë në paraburgim 2 vjet. Maksimumi i paraburgimit është 3 muaj, sepse ti e ke ndarë menjen, do ta akuzosh atë, 3 muaj është shumë, 1 muaj në fakt duhet të jetë. E ke ndarë menjen, do ta akuzosh, sa të bosh ato veprimet për t'i komunikuar akuzën dhe e çon në gjyq, s'ka paraburgim 2 vjet. Se kjo është skandal, kjo është inkuizicion i tmerrshëm dhe kjo është çështje politike. Kjo është çështje vete, çështje që pse kemi ne më shumë paraburgim se në kuptimin e dënuar, kjo është histori. Kjo është politika. Kjo është dështimi i madh i reformës drejtësie. Pra, duhet të marrim edhe këtë element. E treta, të lutem, sa më shumë. Vetëm ti përfundoj, përfundoj manjan që të jap fjalën shaka. Sa më shumë rëndësishme për katastrofën e manjanit të por gjunas se numëron kështu kod do të ishte bërë një komision për të punuar. Sepse në vend që të merremi me persona, personi FX, personi bëri detyrën, s'bëri detyrën, ne do të kuptojmë sistemin. Sistemi është me vrimë. E dyta, e treta në këtë, ajo që kemi thënë gjithmonë, këto karremat procedural, këto ndërhyrje që prekin pavarësinë e gjykatësit, duhet marrin fund. Prokurori duhet kuptojë që është zyrtar si gjithë tjerët dhe pal në gjyq pik. Po te kaloj këtë, mbaroi historia, nuk ka më gjyq. Jan disa gjëra që duhen ndërhyrë, kërkojnë zgjidhje. Dhe këtë duhet të jenë në tryezën e një parlamenti të përgjithshëm. Po këta janë karagjoz. Ja kemi thënë dhe sy deputetëve që ke pasur këtu janë karagjoz. Si nga njëri krah, ashtu edhe nga krahu tjetër. Okay. Absolutisht karagjoz. Sepse këta duhet merresh ky parlament, duhet kishte marrë përgjegjësinë e parlamentit rumun, asgjë më shumë se parlamenti rumun. Asgjë më shumë se parlamenti i Maqedonisë, asgjë më shumë se parlamenti i Kroacisë, asgjë më shumë se parlamenti i Moldavisë, që kanë bërë të njëjtën reformë, me të njëjtën amerikan, me të njëjtën amerikan lloqe dhe kanë ditë mi dhënë përgjigje problemit, për çështjet e interesit po të shteteve të tyre. Ne bëjmë si Cuba, bëjmë më amerikan se amerikanët, se kush intereson dikujt dhe kpusin kopaçet kësaj natyre. Kjo është e papranueshme për logjikën e shtetit. Dhe nuk duhet kemi turp të themi, po, nuk e kemi arritë qëllimin për cilën, nuk doni ta përdorni fjalën dështim, dakord, të rriqem unë, për mua ka dështu, për s'ka rëndësi, okay. Nuk e kemi arritë qëllimin për cilën u kriju. Atëherë çfarë do bëjmë? Do japim një shans të dytë apo do çelim debat ekstremist politik? Unë jam për çelim të dytë. Shansi i dytë, shansi i dytë është një parlament i përgjithshëm me një konsensus politik të gjerë, me pjesëmarrje më shumë se sa parlamentare për të kuptuar se si ndërtohet më mirë
E përsëris, kush është qëllimi? Të luftojmë korrupsionin, jo të ndëshkojmë njerëz pa prova. Okay. Se kemi gjykatën në dorë. Sepse çka kemi bër? Kemi bër këtë gjë, kemi mbi administratën, kemi mbi shtetin, askush nuk punon për asgjë. E dini sa është fondit e djegura vetëm vitin e kaluar nga Afrika e firmosi standarde? 600. Skandal pra. Në një vend varfër që ka nevojë për shërbime. Skandal. E çam duhet më lufta kundër korrupsionit? Duhet varrin në konkluzionin sot që them, vallai kë korrup, më mirë me korrupsion edhe të bëj diçka se sa të rri pa punë. Po po po, të them, më mirë me korrupsion se sa të rri pa punë. Shabani, prita të gjithë Shabanin. Lutem para se të shkojmë reklamë.